menduar edhe të largohej nga politika. Pra i kishte bërë edhe këtë kalkulim. Në këtë rast zonja Gjaçka, kujt po i ankohej, kujt duhet t'i dhimbësej, nga kush po kërkonte inkurajim? Nuk besoj që mesazhi i saj është adresuar ndaj parlamentit, ndaj atyre që kanë iniciuar seancën. Mesazhi i saj është drejtuar Partisë Socialiste dhe solidaritetit kolegëve. Le të shohim çfarë po ndodh me Partinë Socialiste në raste të ngjashme. Nisi Spaku hetimet për një ish-ministër, u emëruan pas lart kryeministri. Nisi Beja hetime për një ministër, u emëruan pas lart kryeministri. Nisi për sistemin e tatimeve, u emëruan pas lart kryeministri. Don ky është cikli dhe metodika e karrierës së Gjaçka po kërkon të ngrihet në detyrë? Jo, sipas jush? Partia Socialiste ka arritur një pikë që është pika e fundit po themi ka prekur fundin aspektin e standardeve qeverisë sa nëse nuk je realisht i korruptuar ke vështirë të bësh karrierë dhe të mbijetash politik. Pra kjo është pasaporta, korrupsioni për karrierë. Po është bërë sot ka prekur pikën e fundit në konceptin e përfaqësimit politik dhe standardeve që përdor politika. Në këtë lloj situate, ai çfarë ne pam sot është një prej problematika, dhe nuk është personi, nuk është problematika kryesore. Madje unë do dëshiroja që dikush ta dërgonte gjykatë kushtetuese, sepse pavarësisht çfarë dëmendimi merr gjykata kushtetuese, krijohet një standard që do ta kemi referenstarmën, sepse do kemi situatë të tillë mas 10 vitesh, do thonë që nuk u dërguan atkon gjykatë kushtetuese, nuk mori një vendim se mungon e procedura. Ne duhet krijojmë standarde të reja që të ketë referimi dhe parandalimin të armën. Nga ana tjetër, qeveria ka miratuar që vitin 2013 atë kodi sjelljes ministrave dhe zyrtarëve të lartë. Dhe ka krijuar një strukturë. Është interesante që s'ka funksionuar, është detyrim ligjor. Po ashtu kemi disa ligje në fuqi që lidhen me konfliktin e interesit, kemi me shpërdorimin e detyrës, kemi deklarimin e të ardhurat të pasurive dhe në tri këto ligje bien kundërshtim me rastin aktual. Dhe nëse institucionet do kishin vepruar, nuk do kishim as situatë të tillë. Prandaj po shoh si situatë që është zakonisht komplekse. Ajo çfarë duhet bënte opozita sot, dhe një opozitë serioze, po themi në aspektin largpamjes dhe jo duke marrë me debatet e ditës është të krijojë një standard për cilin një premton qytetarëve shqiptarë që unë jam i gatshëm që këtë parim ta zbatoj sa të jem në politikë dhe të marr një angazhim për të gjë. Nuk e bën dot. Sepse nëse e bën të gjë në parlament si nga majta si nga djata ke njerëz që nuk formosin situata të tilla. Ne kishim sot deputet të kërcënuar nga presidenti. Ne kishim deputet të të njëjtës familje që votoi kundër mandatit të anëtarit të njëjtës familje. Kemi dy njerëz të një familje në parlament. Dhe situata të tilla parlamenti siç i dim ne di kushdo dhe parlamenti mund t'i vetonte. Parlamenti si standard ka prekur fundin. Kjo është një nga lezatur më të këqija që ka pasur parlamenti i transicionit. Dhe në mos presim që ky parlament na prodhoi më shumë demokraci. Jo, në këtë rast nuk po presim demokraci dhe atë prodhimin e saj të denjë, por rrezikojmë që këto të kthehen në precedent të përdorshëm në histori. Parlamenti nuk ka fuqi për të korruptuar. Parlamenti legjitimon korrupsionin. Ekzekutivi korruptohet. Ekzekutivi ka fondet publike, ka kontratat, ka asetet publike dhe kontrollon hapësirën publike. Parlamenti nëse vendos për të korruptohet është të mbyll syn ndaj korrupsionit qeverisë dhe nuk e kërkon llogari. Kështu që janë dy lloj sistemesh. Zakonisht mazhërancat mandatet e dyta dhe sidomos treta kthehen ku bëhet deputetët janë ndarë në dy grupe mbar socialist, një palë që vjedh, një palë që është detyruar mbrojë ata që vjedhin për të rizgjedhur vitin e ardhshëm. Dhe kjo është ka ndodhur diku me PD-n, ka ndodhur diku me PS-n përpara, por sërish me PD-n përpara, është një praktikë dhe një kosto që ta jep sistemi të detyron dhe vetëm politikan me shumë integritet arrin të bëjnë diferencë dhe dalin nga ky rreth. Si duket në parlament është e vështirë gjësh politika me shumë integritet që vendosen interesin publik para interesit personal. Pra edhe brenda socialistëve ka një klasë përsie. Sot i kapri, çfarë ju mbet në memorie nga qendrimi i zonës Gjaçka që besoi pak e prisin që kontekstualisht ishte i tillë. Besoi se u bën përshtypje edhe fraza kur thotë që burrit të saj nuk i është dhënë asnjë status ekskluziv, por vetëm ligjor. Për shembull, një lexim amator i huaj, meqense asnjë jurist nuk pranoi të komentonte sot vendimarrjen për zonën Gjaçka dhe jemi të detyruar ta bëjmë praktikisht analizë parimore dhe politike. Çfarë nënkuptoni kur thot një status vetëm ligjor dhe jo ekskluziv? E para një herë qendrimi ishte hipokrit. Të thuash që unë kam menduar ta lë vetë mandatin, edhe ndërkohë me mbrojtje politike. Mund ta zgjidhte fare thjesht. E dorëzonte mandatin, edhe thoshte e mbyllte histori për ndoshta edhe për të dhënë pikë politikisht maxhorancës. Së dyti tek aspekti ligjor që ju përmendni, është fare lehtë e verifikueshme që statusi i investitorit strategjik i siguron dritat, ujin, kanalizimet, rrugën në atë pjesë të pronës. Dhe po të shikoni ta verifikoni në terren, kjo gjë ka ndodhur, sepse u nisën punimet aty. Pra, këto favoret publike investitorit strategjik në këtë rast ishte bash. I ka marrë. Madje ajo që është më rëndë është fakti që ne ende nuk kemi një vendim të qeverisë se çfarë do ndodhi me këtë status, përderisa kemi njerëz në burg dhe akuzë nga Spaku.